Takimi me styrën në Durrës ishte i planifikuar që më parë. Armand Duka dhe Edi Reja i dhanë dorën e fundit marrëveshjes për një kontrat të re në stolin e Shqipërisë, ndërsa kushtet mbeten pa ato që ishin më parë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, siç e ka zakon, as nuk deshi të vepronte në emocione sipër, dhe as nuk i la gjërat të zvarriteshin. Përfundimi ishte akordi me trajnerin italian për një periudhë të dytë në kombëtare që do të përfshijë ligën e ardhshme të kombeve të Evropës dhe eliminatorët e Kupës së Botës, diçka që Duka pak a shumë e kishte paralajmëruar në emisionin Pressing në ABC News. Peshorja shkon pozitivisht. Në dy paraqitjet e fundit ka përgjegjësi dhe trajneri që aq ekspert sa është dhe më aq eksperiencë sa ka, nuk duhet na lejonte që të shkonim në nënvlerësim në ndeshjen e Andorës, që ndroj në mendimin e përpara dy ndeshjeve në gjithë që të thotë të tule me trajnerin për diskutu të ardhme në ekipin kombëtar bashkë me të. Mërzitia e vetme e Dukës ishte për barazimin me Andorën, rezultat që pohoj se e përjetoj keq. Kontrata do të ketë një klauzol si pas të cilës Reja do të drejtoj përfajsuese në finalet e botrorit nëse Shqipëria kualifikohet. Ndryshe palet mund të ndajen në mars 2022, kur përfundojnë eliminatorët e zonës europiane. Shifrat janë 22-23.000 euro në muaj dhe totali arrin në 600.000 euro, ndërsa do të shtohet edhe me rreth 100.000 euro të tjera, nëse Reja do të jetë në detyrë deri në qershor 2022. Shpërblimi në rast arritje të botrorit është ai i Debiazit, 200.000 euro. Burime pranë Dukës bëjnë me di se nuk ka pasur asnjë vështirësi për të marrë vesh nga ana financiare dhe se kontrata është gati 99%. Informacioni është se me Rejen ka qenë shumë më e lehtë sesa me Debiazin, i cili pati pretendime për rrogën sidomos pas kualifikimit për në Europian. Shqetësimi i vetëm i të dyja palëve mbetet mosha e trajnerit pasi ai sot është 74 vjeç, dhe as Federata dhe as vetë Reja nuk dëshirojnë të bëjnë plane afatgjata që mund të prishe nëse shëndeti nuk do të ishte ai i duhuri, gjë që do t'i pengonte seriozisht. We'll be right back.